Jemi rikthyer në studio, mirëmëngjes për gjithë ata që sapo janë bashkuar me panorama e mëngjesit. Ora shënon 8:41 minuta, ne jemi në transmetim të drejt për drejt. Beogradi është në shok, një ngjarje e rëndë ka ndodhur dy ditë më përpara aty ku 8 fëmijë mbetën të vrarë dhe një roje shkolle, por për të marrë më shumë detaje se çfarë ka ndodhur dhe gjithashtu për të fokusuar tek jeta e shqiptarëve në Serbi, se sa e rrezikuar është ajo dhe cilat janë të drejtat dhe detyrimet që ata kanë, por edhe se çfarë është duke u bërë pikërisht me këtë të fundit, me përfitimin e të drejtave të tyre. Ne kemi zotin Nexhat Behluli, gazetar dhe drejtues media atje në Luginën e Preshevës. Zoti Behluli, mirëmëngjes, mirë se vjen panorama e mëngjesit. Përshëndetje nga Lugina e Preshevës për ju në studio dhe gjithë audiencën e juaj. Faleminderit, do ta nisim fillimisht zoti Behluli për të informuar ndoshta edhe të gjithë ata që janë duke na ndjekur për një ngjarje që ka ndodhur në Serbi, ku janë vrarë 8 fëmijë dhe roja i shkollës. A po, ashtu, po, ashtu si që është i njoftuar opinioni juaj dhe i barë regionit, se para dy ditave në Serbi, në Beograd, konkretisht në një shkollë fillore, një nxënës si klasës 7 të sulmoi shokët e vet dhe la të vrarë 8 nxënës dhe rojen e shkollës. Dhe kishte edhe 11 nxënësier të lënduar rënd, prej tyre dy ende janë përuftoj për jetën dhe disa tjerë janë pacientet janë gjendje stabile. Serbia është në zi, është një rast tragjik i cili kur në historikun e erit Serbisë nuk ka ndohet, sepse në Serbi si dihet ka raste dhune familjare, dhune probleme tjera, por në shkollë nuk ka qenën evidente deri tash, kjo është rasti i parë. Dhe Serbia gjendet në zi prej sot, 3 ditat e ardhshme të vikendit, të kemi ditë zi në tërë teritorin e Republikës Serbisë dhe deri sa Serbia po mban zi për 8 nxënësit e humbur, ne kemi tash një rast të ri në orët e mbrëmjes, pas mesnatë ka ndodhur një krim tjetër, një i ri, 20 vjeçar, ka sulmuar në afërsi të Beogradit në qytetin Mladenovac, ku i ka vrarë 9 persona në një lokal apo në një rrugë ku i ka gjetur, dhe tash kemi një gjendje kaotike në Serbi, një gjendje të jashtëzakonshme. Një minutë keshë për nxënësit. Në shkolla, në disa shkolla pati rasti kur nxënësit nxorën nga çantat pistoleta të plastikës, domethënë improvizime, dhe improvizojnë gjaja se solidarizohen me atë që ka bërë ai riu atje. Po, po a them edhe njerëz se Serbia gjendet në një kaos, në një gjendje kaotike, sidomos edhe kjo përsëritjen vetëm brenda 48 orëve kemi masakrën e përsëritur, krimin e përsëritur identik gatise me numër të viktimave të njëjtë, 8 persona të vrarë dhe 14 persona të lënduar rënd në gjendje kritike, po raportojnë media serbe. Rajoni i Beogradit është rrethuar sepse po kërkohet kryesi i veprës është në ikje dhe është thuaj se i gjithë rajoni, e gjithë zona e bllokuar nga forcat të mëdha të sigurisë. Çfarë kjo sjell kjo për stabilitetin në vend, por edhe për qetësinë tuaj të gjithë atyre qytetarëve që jetojnë aty? Duhet një gjëndje e jashtëzakonshme për jetimet të cilat ju i keni përjetuar dhe vetë në kurizin tuaj, jo vetëm me këtë ngjarje, por dhe me ngjarjet para ardhësa. Po, vetëm po hetohet se në Serbi kemi në gjëndje thuaja se të jashtëzakonshme, përveç se që përjetoj shumë rëndë këtë krimi që ndodhi, se kemi të baj me fëmi të 13-14 vjeç, dhe kjo rasti tash i dyti i përsëritur, dhe kemi një gjendje kaotike dhe rregullisht qeveria e Serbisë është në takime ku sjell masa të reja, ku sjell dalesa, ku kontrollon, për shkak se në Serbi si pjesëmarrëse e disa luftrave pas shpartallimit të ish Jugosllavisë, në popullat gjendet armatim sasi të mëdha dhe në mënyrë të pak kontrollume, për ato edhe ekspertët e fushës parashohin se
mund të zgjeron, mund të ketë edhe shumë si raste tjera, për shkak se nuk ka kontrol në posedimin e armëve, armatimit pa leje në popullatë që gjindet, dhe sidomos fëmija kanë qasje në armatim. Kështu që kjo, drejt për drejti edhe të ne, mund vërejt në Luginë dhe Preshevës, sepse popullata shqiptare është në mshirën e Zotit, sepse nuk kujdeset askush për ne, se vije ka problemet e veta, Kosova ka problemet e veta dhe bisedimit që zhvillohen në Kosovë në Serbi, Shqipëria është në fushat apo në ato euforin e zgjedhjeve, ne jemi këtu të lanë dhe askush nuk mendon për ne këtu. Ne kemi tash kohën e fundit një skandal që ka ndodhur dhe një e padresi e madhe, siç e dini vitin e kaluar, Serbi ja, është bajt regjistrimi i popullsisë në tetor dhe nëntor të vitit 2022, para dy jave ishte publikimi i rezultateve zyrtare, që ka një disbalans të madhë, sepse regjistruesit shqiptar në tetor të vitit kaluar kanë në evidencë të vete që kanë regjistruar në bi 100.000 shqiptar që jetojnë në Serbi, ndërse tash publikimi rezultateve zyrtare javën e kaluar ishte se ne jemi dikon rreth 65.000. Ka ndodhur te përgjysmimi i numrave, i shifrave, dhe gjithë këto probleme ndodhin ndaj shqiptarëve në heshtje. Në anën tjetër kemi atë rregullisht procesin e pasivizimit të vendbanimit të shqiptarëve, anulimin e dokumentacionit, dhe ne jemi këtu edhe njërë po përsëris në mëshirën e Zotit, asë kush nuk mendon. Dhe thjesht më zotron një panik, një kaos të popullata dhe nuk din ka e mbojnë. Por kem edhe një numër të malë të migrimit, për aq kohë sa përballeni me... Në fundit... Po, për aq kohë sa përballeni me lajme të tilla si vrasje masive në territorin e Beogradit, a ndjeni ju të rrezikuar, jeni ndjer në momentet caktuara të rrezikuar, duke qenë që jeni minoriteti më i rrezikuar dhe më i paragjykuar në Serbi? Po, gjithsesi jemi definitivisht, kur e shohim se çka ndodh në Serbi, çka bajnë, janë të gatshëm ta të bajnë me zveti ne shqiptarët e Luginës së Preshevës, të cilët për nevoja të ndryshme lëvizim në mbretësinë e Serbisë, ku janë territore etnikisht pasra serbe, dhe për nevojat të shërimit, nevojat të punës, të furnizimit, apo të transporteve, apo në diçka tjetër, ne tash duhet të jemi kujdesshëm për shkak se si mbas anketave, hulumtimeve të fundit, kur kanë zhvilluar gjisione të ndryshme mes popujve të ish Jugoslavisë, urrejtja në mes popujve, sërbët mësë shumë të urrejnë shqiptarët, pasan dhe i kroatët, bosnjakët, maqedonët e tjerë. Dhe thotë, në këtë gjendje share gjindën momentarisht sërbët, në një situatë të pak kontroluar, në një gjendje kaotike, une kisha shlizua edhe mediume në juaj, dhe gjitha mediumet ku sot ka me pasën mundësi të paraqitem, por edhe mediumin tonë këtu, si i vetëmi në gjuhë shqipe që funksionon në Luginë të Preshevës, në gjuhën shqipe, të apelojmë të popullata shqiptare që të jetë e kujdesshme, të ketë lëvizjet e kufizume, të angrihet nivelin e sigurisë dhe të kujdesjes, për shkak se me të vërtet, Serbia, dy dyta, tri dita e fundit, gjendet në një situatë, në një gjendje kaotike. Duke qenë që ju jeni dhe drejtues medias atje, sa të lirë ndiheni për të bërë zgjedhjet që doni, për të komunikuar si që doni, pra lirinë e medias suaj? A i keni këtë liria, keni përfituar këtë lirinë, duke qënë që kemi pasur komunikimet të tjera me shqiptarë në Luginën e Preshevës, dhe kanë deklaruar që as flamurit nuk ngrejnë dot, qoftë të Kosovës, qoftë të Serbisë, të Shqipërisë, në desë. Ne, tani, prapaveti kemi një përvoj 20 vjeçare si medium në gjuhë shqipe që veprojmë në një teritor ku e ndim jo të sitonin, për shkak se shumica shqiptarëve të Luginës së Preshevës e Lugarisë jeton ende i okupuar. Ne jemi të kujdesshëm në zhvillimin e veprimtarisë tonë si medium, për shkak se shpesh kemi kontrola, kemi pasë dhe denime, kemi edhe përshkak se Serbia është lidhja ashtu që nështromëmi procedurës fitimit të lejes, vazhdimit të lejes frekuencës
status me të kujdesu për shkak se institucionit sërbe na kanë në shënjesën dhe na vëzhgojnë regullisht për të na gjetur në i gabim që mund të ndëshkojnë dhe të na penalizojnë mos vazhdimin e lejes për punë. Veqe se prapaveti kemi përvojt të gjatë, tash se cili i punësuar në mediumin ton i din regullat e din vijen e kuqe dhe dhe qka mund të bëje në format të ndryshme të tëtë pak me një stil më të kamufluar, ne e dëgoj mesajin. Qartë, absolutisht. Zoti Beluli, ju e pasir e bëni edhe thirrje për masat të shtuara sigurie, për rrezikshmëri që mund të ketë në situatat të caktuara. Nga ana tjetër, ajo që na intereson më tepër janë edhe fëmijët, cilat janë cungimet në jetën e tyre të përditshme që ata i përjetojnë më së shumti se ju që jeni të rritur dhe ndoshta jeni duke luftuar me vetdije për të hedhur poshtë të gjitha gjërat që bëhen kundrejt jush, ndërkaq fëmijët duhet t'jen ata që t'i vuajnë këto pasoja pa kuptuar se çfarë është duke ndodhur, duke qenë që arena ndërkombëtare dhe politike nuk e kuptojnë tërësisht. Çfarë ndodh me gjendjen e fëmijëve atje? Pra situata në shkolla, situata në jetën sociale të përditshme? Kolege nderuar, është e pamundur këtë kohë kur jetojmë në mënyrën në kohën e komunikimit virtual, kur janë këtë kohë interneti, rrjeteve sociale dhe gjithçka tash nuk është informimi vetëm përmes televizioneve, por çdo i ri që ka një telefon të menshur në dorë tash ka qasen. Prandaj është e pamundur të kursejnë fëmia që mos të kuptojnë se çka po ndodh rreth nesh. Do të thotë edhe ata janë të vetëdijshëm. Ne sa kemi informacione për shkak se në komunën e Bujanos të Preshevës kemi pushtetin lokal, si që dini ju e mbajnë shqiptarët dhe edhe pjesëtarët të policisë. Në stacionit policore kemi të angazhuar dhe shqiptarë, jo në hierarkinë e lartë komanduese, por në polisë në shtetet të tjerë. Në çdo shkollë janë të caktuar policë, cilët në hyrje dhe rreth objektit tash kujdestarojnë, munduhen të mahen masat, të mahen siguria, maqësia dhe ti dërgoj një mesaj komoditeti fëmijeve se nuk janë të rizikuar për shkak se kujdeset për ta dikush. Në shkollat më të mëlaja, që janë shkollat e mesme, kemi informacione se është angazhuar dhe sigurim privat shtes, që silën me uniformën e tyre, me qëllim që në zënësve të kjo tërgojt një sinjal se të jenë, si që keshë më të shkarkuar, më së ta marrin këto se për shkak se, po e thëmë, ashtu është kriju atmosfera, se zasit nuk ndijen të, edhepse, mund të thëmë se në shkolla këtu, ku ne jetojmë si shqiptarë, nuk ka nëj indikacion se mund të ndodhe probleme, por ta që këto fëmija, kur kanë qasi këto lojrat, PlayStation, në kombinime, në skicat të rëshme, mund të ndodhe që dojë rast. Prandaj edhe prindrit, ne apelojmë edhe prindrit, edhe në punëtorët e arsimit, edhe gjithë shoqëria, jemi më sinqerë në këtë situatë, derisa të kalojë në një normale, që mos na gjeje të befasuar. A duhet të rritet niveli i sigurisë në vendin tuaj? Ndjes që të ndërpres Këshilli i Ambasadorëve Shqiptar, sapo ka dalë edhe me një deklaratë, i është drejtuar kryetarëve të Komisionit Amerikan të Helsinkit me një letër të cilët vlerësojnë se situata e shqiptarve në luginën e Preshevës është kritike dhe letra është goxha e gjatë duke filluar me mbrojtja i që bëhet demokracive të cilët jetojnë si pas shtetit të së drejtës përbal reagimeve dhe regjimeve autoritare që jetojnë në sundimin e armës, ilustrojnë qëllimin e Komisionit Helsinkit dhe punën që po bëhet për të mbështetur këto objektiv në nivel global dhe letra vazhdon dhe qëllimi është që t'i dërgojt një letër për situatën tuaj aty në luginën e Preshevës pra Këshilli i Ambasadorëve Shqiptarë. A duhet rritur siguria në luginën e Preshevës, si janë masat e sigurisë aty? Këto që ju e lexua tash është një vazhdimësi e aktiviteteve të faktorit ndërkombëtar dhe që i kemi edhe prezent këtu, por gjithçka në nivel të komunikatave, reagimeve, akuzimeve të tjera. Popullata luginës e Preshevës i ka sy të kryer nga Kosova dhe Shqipëria. Ne të vetë më shpresë e logarizim si një logistik, si një përkraje, si një ndim më konkrete që mund të na vije nga Kosova dhe Shqipëria dhe jemi
të bregosën që këto dy shtete që i llogarisim shtete hom nuk kanë një strategji afatgjate për kujdesin e shqiptarëve që jemi shumë pak të lugit të Preshevës dhe dal nga dal po shuhemi për shkak se edhe rezultati i rejistimit tash e tregon, edhe numri masiv i ikjes i migrimit dhe këto shteti që e bën në mënyrë strategjike që e bën pasivizimin e vendbanimit shqiptarëve, ne dal nga dal një periull pak më afatgjate të do të besin Bashkia Bujanovcit dhe Preshevës do ta përjetoje patin e bashkisë Medvedjes. Harrova ta përmendi se në regjistrimin e fundit, pas shifrave zyrtare të entit statistikor republikan, tash në Medvedjë i kemi në gjithë bashkinë vetëm 912 shqiptarë që jetojnë atje. Vetëm para 15 viteve në Medvedjë kanë jetuar mbi 9000 shqiptarë. Do të thotë atje tash definitivisht mund të llogaritet si bashkia humbur, shqiptare dikur me shumicë, dhe tash i njëti bate pret Bujanovcin, i cili është afërsisht i përzier gjys me Serbët, nërsa në bashkinë e Preshevës e kemi situatën mbak ma ndryshe, për shkak se rreth 90% jetojnë shqiptarë. Po përse i përket... Po përse i përket... Më lejo të lutem, ta shrizojmë mediumin e juaj, me ndikim, që ta dërgojmë një mesaj të kjartë, një apel, një lutje te Prishtina zyrtare dhe sidomos Tirana zyrtare, e cila edhe me kushtetutën e vetë e ka për obligim të kujdeset për pakicën kombëtare, e cila jeton jashtë kufive administrative të Shqipërisë. Ne nuk mbajmë mend. Ju ashtu si më prezentuat, unë jam pronar i medias këtu dhe e përcjell aktivitetet që kanë ndodhur këtu. Nuk e mbaj në mend kur një zyrtar i Shqipërisë ka vizitu luginën e Preshevës, nuk e mbaj në mend kur një aktivitet konkret është ka lëviz prej Shqipëris në drejtim të luginës e Preshevës, nuk mbajnë mend kur gjo që një vite, dy vite, apo tri vite dhe fundit që ka ndodhë dhe diska nga Shqipëria në favor të shqiptarëve të luginës e Preshevës, që na bën me dyje, na dërgon mesajin, apelin dhe që prapa ne për ne mendon dikush dhe ne jemi në dikun strategjin e Shqipëris. Dhe për derisa Edi Roma dhe institucionet e Shqipërisë me projektin Open Balkan me Aleksandar Vučić takohen shumë shpesh dhe Tiranë, Nohër, Beograd e tjera për derisa unë e punë nuk e kam dëgju me gjithë do probleme që ne po ballafaqohemi. Kjo zoj nuk është në rregull, ne jemi shumë të dëshpëruar pse po ndodh kështu, ne edhe një herë po e shfrytëzojmë rastin të apelojmë që Shqipëria të kthej shit më serioze nga shqiptarët e luginës së Preshevës, përndryshe për një kohë shumë të shkurtër këtë vend ne do ta boshatit, do të jetë i boshatizë, do të zbrazet, sepse rinia është nisur, është qëllimi, synimin të vetëm me ka të migroje për Gjermani, Zvicër, Austri dhe vende tjera. E përsa i përket ndoshta biznesit në luginën e Preshevës, sa të lirë shumë dijeni ju për menaxhimin e biznesit tuaj, duke qenë që duhet bashkëpunoni absolutisht me mallin nga Serbia, duke bashkëpunuar me bizneset atje. Pra, si është operimi i biznesit në luginën e Preshevës? Biznesi është diçka një veprimtari tjetër e cila ka të baje me interesat private, ku kemi biznese edhe të përzyera shqiptarë, sërbë, nga Kosova, nga Maqedonia, nga Bresia, Sërbisë, dhe bizneset përveç se që disa individ përfitojnë dhe një numër i konsideruashëm i fuqisë punëtore, shqiptare, që sistemua, që angazhohet në ato biznesi private, ndikim tjetër me përmasa shoqërore të komunitetit të nuk mund të ketë, përshkak se janë po ato që po them iniciativa private. Është dhe një detalj shumë dëshpruës të që faktori politik vendori luginës së Preshevës është i përqarë me zveti struktur më parë, nuk kanë unifikim, nuk kanë unitet, shikojnë interesit e veta dhe ata nuk janë në nivel detyrës. Është kjo në fakt, zoti Beluli, ndjesë të ndërpresë, është kjo në fakt një, le themi, e kaluar e jona që ne vazhdojmë të rëshërgojmë që me zvetes jemi të përqarë. Pra, kur flasim për të mposhtur dikë apo për të kundërvënd dikujt,
Duhet jemi të bashkuar fillimisht së pari mes njëri tjetrit. A ndodh kjo gjë në Luginën e Preshevës mes shqiptarëve atje që shikojnë se cili për shembull interesin e vet, të mos e synohet familja e tyre, ndoshta edhe me të drejtë, se janë të rrezikuar dhe kanë edhe ata frikrat e tyre. Jo vetëm që kemi një defekt të trashikuar nga gjenerata në më pashme, por ajo që është më tragike, më keqe se liderët politik aktual të bashkisë Bujanumcës dhe Preshevës po e vazhdojnë, dhe ata janë të njëjtën gjendje tash edhe tash. Ne kemi një institucion më të lartin të shqiptarëve që jetojmë në Serbi, Lugina Preshevës, kuvendin e tre kuvendeve, të tri bashkive, Bujanac, Preshevë dhe Medveç, 4 vitet e fundit ai institucion nuk ka arrit të mblidhe, të konstituat, për shkak vetëm se nuk ta liderat nuk mund të mirën vesh për iniciativen për konstituimin dhe për marrën e vendimeve. Dhe kemi një institucion qëtër, Këshilli Kombëtar Shqiptar, i cili funksionon në kuadër të institucioneve të Republikës Serbisë ku ne jetojmë. Nga vitin e kalum, në fund të vitit kalum, kemi pas zgjedhje për këshillat kombëtare. Nga 21 këshilla kombëtare të pakicave që jetojnë në Serbi, i vetmi këshilli kombëtar shqiptar nuk ka arritën të konstituohet për shkak se nuk kanë mund të marrë mirën vesh me zveti cili do t'jetë kryetari i atë institucioni. Dhe tash përsëriten zgjedhjet. Tash kemi ka mesi i majit, duket se do të përsëriten zgjedhjet për Këshillin Kombëtar, një institucion i cili është pasivizu dhe rrezikohet të mbyllet, vetëm se liderët politik, që i kemi dikon këtu një 7 apo 8 projekte politike, në mesin e 60.000 banorëve, dhe këta nuk mund të mirën vesh kushta vëlleqe institucione, andërko kemi shumë probleme në teren, kemi shumë ikje, shumë migrim, dhe këta... Sa është numri personave që kanë emigruar vetëm këto vitet e fundit, duke qenë që jeta atyre ka qenë më rrezikuar. Ka qenë gjithmonë në Luginën e Preshevës, por vitet e fundit edhe më e theksuar. E tash i kemi shumë më lehtë të prononcojmë këtë pyetje dhe ta dimë gjendjen se kemi, për shkak se i kemi rezultatet zyrtare nga Enti Statistikor Republikan. Dhe ajo aty thuhet, shqiptarët për gjithshëm në Serbi kemi dikon 102.000 në përgjithësi përfshirë edhe në mbretësi Serbisë jashtë Luginës së Preshevës, ndërsa rezident të që jetojnë i kemi rreth 62.000, që do të thotë është përgjismuar. Aq sa kemi popullat këtu, numri është i njëjtë që janë që jetojnë jashtë Luginës, në Zvicër, Gjermani, shtetet tjera, por edhe në Kosovë. Për shkak se shumë shqiptarë të Luginës së Preshevës, për shkak afërsisë, për shkak mundësisë të gjetjes në një vend punës, për shkak sigurisë, i kalojnë të jetojnë në Kosovë. Do të thotë, kemi edhe një numër, se për shkak se ne si medium arrim të sigurojmë informacionin nga agjensionet turistike dhe agjensionet për ndërmjetësit që miren që sigurojnë vizat pune për rinin këtu. Kemi dikon mbi 10.000 të ri nga Bashkia Bujanos të Preshevës që janë në pritje të daljes kontratës punës në ambasadën Gjermanë. Për shkak se, si që dhe Gjermania është punë e fundit ka shumë të nevoj për fuqi punëtore, resurse njerëzore të profileve të ndryshme, dhe nja shqiptare e Luginës së Preshevës është orientuar. Më shumë kemi shkolla private, kurseve gjuhës gjermane. Sa në zënës brënda tyre? Si? Sa në zënës brënda tyre ndoshta? Jo, kemi më shumë shkolla private që mbajnë kurse të gjuhës gjermane, se kemi shkolla fillore zyrtare në vendin. Kjo është edhe një tjetër çështje që është diskutuar për futjen e librave të gjuhës shqipe në Luginën e Preshevës. Sa të suportuar keni qenë ju për të marrë materiale qoftë nga Shqipëria, nga Tirana, por edhe nga Kosova, nga Prishtina? Kemi, sa i përket librave shkollore, materialeve, për vitin e kalum një kontingent, një sasi e konsiderushme ka ardhen nga Shqipëria, nërsa donatore apo finansieri i shtypjes së librave ka qenë në qeveria Kosovës, dhe vitin e kaluar gjithë nxënësve të shkollave fillore, libra që ka shpërndar falas edhe ato të ardhura nga Shqipëria, të cilat më
afër, koordinohen dhe harmonizohen me plan programet e arsimit me Serbinë. Për shkak se me Kosovë, prej Kosovës nuk mund vinë, për shkak se është dallim shumë i madh. Dhe është një problem tjetër se shkollat fillore në Serbi është 8 vjeçara, është me 8 vite, ndërsa në Kosovë është me 9 vite dhe nuk përputhet. Ndërsa se i përket librave për shkollat, për nxënësit të shkollave të mesme, ende marrin shënime, nuk ekziston asnjë libër, do thotë nxënësit të shkollave të mesme shqiptare në Luginë të Preshevës në shekullin 21, në kohën kur në botën moderne, libra tash i kemi elektronike, e kemi në komunikimin virtual, ne këtu ende nuk kemi arriti, sigurojmë librat, edhe pas 20 sa viteve mbarimit të luftës. Zoti Beluli, unë falenderoj shumë për të komunikim të drejt, për gjitha çështjet që ndave me ne për shqiptarët në Luginën e Preshevës. Personalisht, unë i kam pasur gjithmonë në fokus për të diskutuar çështjet të tilla në çdo media ku kam qenë edhe kam dashur që zori juaj të përcillet edhe të drejtat tuaja pse ju të dëgjohen edhe nga gjithë shqiptarët e tjerë të cilët jo vetëm të bëjnë show nëpërmjet televizioneve, por edhe të japin të drejtat tuaja në Luginën e Preshevës, aty ku jeta juaj është më e rrezikuar se kur, edhe të drejtat tuaja mbi të gjitha. Faleminderit që na dhat mundësinë ju, me dijumin ju, ne ju jemi mirënjohës, ne këtu që jetojmë, sidomos që mirëhemi me informim, ne jemi me dijumin i vetëm, e shfrytëzojmë mundësinë, mundohemi që ta dërgojmë brengën, mesazhin, kërkesat, apelat e shqiptarëve të Luginës së Preshevës, aq sa kemi mundësi, por për fat keq, sa pushimet nuk po arrit në vesh ku duhet të ndëgjohet, të Pristina zyrtare dhe sidomos Shqiptirana zyrtare që të mendohet më seriozisht për shqiptarët e Luginës së Preshevës, të cilët kemi mbetur si jetim dhe të cilët dalë nga dalë po vdesim, po shuhemi në jeshtje. Miru pashim edhe herave tjera. Faleminderit. Ndërsa ne mbyllim këtu këtë komunikim, ora shënon 9:07 minuta, jemi në transmetim të drejtë për drejtë, do të shkojmë shkurtimisht në reklama, rikthehemi vetëm pas pak në studio.